Një incident është shënuar në oktozjedje në Kolonjë, ku kandidati i Partisë Socialiste Erjon Isaj është goditur në fshatin Qinam, teksa ishte duke qarkulluar me mjetin e tij, kur është ndalur dhe më pas sulmuar fizikisht. Për mediat ai tha se personi që e ka dhunuar ishte antari i KZ-s për koalicionin Bashkëfitojmë, ndërsa ngjarjen e konsideroi të turpshme. Nervoziteti tregon panik. Ishte një ngjarje që ndodhi në mes rrugës nacionale, bllokuar fizikisht me makina. Personi që arrita të identifikojë që edhe ushtroi goditjen është antari i KZ-s BF-s në Kolonjë. Kandidati i saj hodhi poshtë akuzat e kandidatit të koalicionit Bashkëfitojmë se po tentonte të blinte vota. Unë kam pasur kontakt me zonjën e lokalit që më kishte ftuar të konsumonim një kafe, ku ndodhëm shumë pak minuta dhe takuam gjithë njerëzit atje. Stafi im tregoi një qytetari të jashtëzakonshme, nuk duke mos bërë asnjë veprim. Kandidati Etem Lumani thotë se ka ndërhyrë në sherr për të ulur gjakrat, por nga ana tjetër akuzon policinë për mosveprime, si dhe kandidatin e majt për blerje votash. Ai kishte ikur nga qafizi dhe e kishin ndaluar ca çuna në këtë fshatin Qinam. Po konfliktoheshin, po bënin sherr me këta djemtë. Bile po i shante, po i provokonte. Kam mbajtur dhe i kam përzënë të gjithë djemtë, e kam mbrojtur kryetarin dhe ata shoqëruesit që ishte edhe kryetari i partisë. Kryetari aktual, rivali, më ka ofenduar mua dhe në sy të shefit komisariatit, njëri nga ata bodyguardët ka ardhur të më godas dhe i kam thënë: "Zotëri, kur do më mbroni mua siç mbroni këta të tjerët?" Policia për ngjarjen ka arrestuar 33 vjeçarin Esmerald Kacolli, akuzuar për veprën penale goditje për shkak të detyrës, ndërsa po procedon në gjendje të lirë 34 vjeçarin Xhemal Kalo, i cili akuzohet se duke drejtuar automjetin tip Ford, i ka prerë rrugën automjetit me të cilin po udhëtonte Isaj. Ata më pas kanë debatuar me fjalë me njëri tjetrin, ndërsa në konflikt është përfshirë edhe Kacolli, i cili e ka goditur me grush në fytyrë Isajin. Të dy kandidatët kanë bërë denoncimet për kace në polici.